Bashkitë djathta kërkojnë që procesi i dekriminalizimit të kryhet sa më shpejt të jetë mundur. Voltana Ademi, kryetarja e bashkisë së Shkodrës, ka ngritur shqetësimin se njerëz me probleme me ligjin gjenden ende në pushtet. Unë gjej rastin që me dhimbje të them që ne nuk e kemi kapërcyer sfidën për zgjedhje të lira dhe të ndershme. Procesi i dekriminalizimit bëhet i rëndësishëm për sa kohë që pas atyre zgjedhjeve edhe në pushtetin vendor njerëz të inkriminuar, të përfshirë me trafikun, që kanë pas probleme me ligjin, gjenden, dhe përsëri ne do të duhemi të ballafaqohemi me këtë çështje. Një shqetësim tjetër që vjen nga kryerët e bashkive të djathta është edhe ligji për organizimin dhe funksionimin e pushtetit vendor, i cili sipas tyre ka probleme. Sipas Ademit, është e paqartë se si do të ushtrohen kompetencat dhe si do të ndahen financat. Aspektet financiare të pushtetit lokal, që faktikisht janë të munguara, mbeten përsëri të papërcaktuara qartë në ligjin e ri që po hartohet. U ndjehem e shqetësuar në mënyrën se si ato do të kalojnë, në mënyrën se si këto funksione do të ushtrohen në pushtetin vendor, në nivelin vendor dhe në mënyrën se si ato do të mund të financohen. Kryetari i Bashkisë së Kamzës, Xhelal Mziu, bëri përgjigjes kryeministrin Edi Rama që bashkitë përfaqësohen me shoqata të ndara në të djathta e të majta. Në aktivitetin organizuar nga Asambleja e 6 e bashkive të djathta, kryetare u zgjodh me votim të hapur zonja Voltana Ademi. Në këtë arsye do të marrë mendimin